Privat e thirrë jam, se jam për një farë teloshe jam. Në privat, në live jam po foli, se kështu nuk. Qa veni je në Francë, thëm, qa veni? Oj, nuk, jam më vlla shku kështu privat. Privat jam, se s'un foli në live, se jam Ah, okej, lejmë sa më shpejt, Ruco. Kam pasi je në burg. Interpoli Francës më ka kop mua. Kosova më kërkon. A je për llogarit Kosovës? Për një farë teloshe të vjetër. A she qa bëjnë Shqipëria një, Kosova, që të vene, që shtu direkt si jesë në Ballkan. Si jesë që shkon kërkim Interpol. Mirë, jam të dalë, unë ju rritë Zotit, ta kam bë follower, vlla dhe në gjona. Po çuna ta mbyll. Oj firë, oj firë, Nuk e kam tjere, e kam fire. Fire. A ban veç një minut Pa. me bo muhabet edhe dil tana. Po të ka dalë tabela, o vlla, nuk më drejt me tabela, më ta mshirë krejt. Apo një tash, apo një Ai ditë tjetër. Ka dalë tabela, o lël. A ban në fire më ta bo një pyetje. Fale, po vetëm pak kujtes si je në burg, as du me të respektu. Jo, se, nuk e ka jetë. Jam kanë veç aty unë, a kupton, që aty ku je ti, jam kanë unë para ti. E di mirë e di e ne. Kam po një 4 vjeç, jo kam shirë që aty në që aty në Arab, që aty se rrinë. Nuk jam djallë që shauna. Ja kum Mirë, qenë po, live. po, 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 nova si je në burg, se di si je në burg. Ja kum qenë live. A unë në live jam kon. Kur jam kum qenë. Edhe dardi një e në Ferizaj, që një djem njohin, se unë një djem të Shqipërisë të fort. Unë jam fire, fire, unë jam djallë i Ferizajt, për qytetit Ferizajt të Kosovës. Unë njohin djem të këtu, Shqipërisë, djem të pa të fortit që janë në burg, njohin farë djalli jam. Po veç doshta më ta bo një pyetje për farë arsye vllau i shon Kosovar. Mas jam në burg, a be di përgjigjen. Tash ku i shoj krejt apo i shoj të Kosovës, disa të Kosovës. Të varet tash a i shoj krejt ose i shoj disa të Kosovës. Unë kom një Kosovar, fire. Një, më qoftë se unë i shoj krejt Kosovar, ti je i Kosovës. Unë s'kisha futi, për shembull, mos i pas qef të Kosovës. A ke po djem në burgje të Kosovës në jenë? Po, e kam pas në Francë, e kam pas njërin se katë me lot, edhe e mosha në gatë se në vite keq. Ishte fëmijë, 18 vjet i kishte. Okej, me djem të fort, a të karo me nejtë E Kosovës? fort në gara me nejt. Kam nejt për jashtë, po me gjithë të Kosovës. E po, masi jashtë pra fire ke nejt, hatri atyve djemve të fort, s'ke vy mi përfshi kejt, po folmi sinqerisht, pa sharje. Po, në vasi, me hymi i shajt këtë Kosovës, unë e maj konferencë për shtyp. Nali telefonin që tu, edhe ja hy. Pri Prizenit e deri ku di unë ku i bjen Mitrovicë, në fund Kosovës, ku fillon Kosova, ku marrë Kosova. Unë i hyj me qytet, o vlla. Po s'kam punë me këtë Kosovës. Unë shaj një pjesë individësh, për shembull, që janë njerëz këqij, e di edhe veti, si janë të Shqipënisë, ka edhe të Shqipënisë, njerëz këqij se mori milicin telefon, ka edhe të Kosovës se mori milicin, se kanë qef me shti karin bë, si të Shqipënisë, si të Kosovës, si to si kam qef unë. Si i shaj. E, ashtu të po, sikur atë, po nuk janë kejtë në Kosovë, ka burra të fort në Shqipëri, ka burra të fort. Normal, Drenis për shembull ka ra me tjetë mirë me ne. Nuk janë kejt, po nuk ban me shti kejt fire. Jo, qoftë, fali sekond, qofse në herë, e kam full, nasha edhe jam gabu, e kam zitu unë, e kam thonë nasha në numër të shumës, unë i kërkoj falje kosovarëve si janë prek, ju kërkoj falje, a kupton se ka njerëz të mirë se ka njerëz. Mos besosh fire, në të rshethët trupi se ke shumë. Mashallah, jo për frikë për në gjë se ti je në burg, unë s'tu mu bëj mu, thonë ti, edhe mu shaj këto me bë llaf e kot, po s'ka, edhe mos me kanë në burg, unë s'kam qef me shaj njërin kot, as me bë fjalë, po ta them, gjë sekondë, se ti je në burg, tash je më i madh se unë. Po unë i kam bërë do vite burg, edhe unë e di që burgu, po du me të thonë, inshallah të liroj sot sa më shpejt. Qofse Kosovar, qofse shqiptar të Kosovës. E di njerëzit krejt, por qa jam unë në mrena. Krejt e di për qa jam mrena. Edhe djem të ju, Shqipërisë, po vetëm apo di. Kum ni fjalë, s'kum ni personal, po po kum ni në TikTok që ke shoh herojt Kosovës, Adem Jashari. Kam shaj, për pjesën e Adem Jasharit e kam sqaru disa herë, e nuk e sqaroj mo. Unë jam konë të majtë fjali, suk më konë të majtë këtash. Kam thonë, qito, se bëj si kur e du në Adem Jashari, kur e mshilin live se e vejnë kongën Adem Jashari, kur e mshilin live thënë qo Adem, qo Adem ta der të vurri, jam konë të imitu ato. Po këto rëpqimat, këto të memeve, këto e bojnë qaq bukur dhe normal se duku sikur e kam shajt Adem Jasharin unë. Ja, Por e vesh, sot janë të shajt, janë të shajt, janë të shajt, janë të shajt profetin, janë të shajt profetin e fesë tonë, e që s'janë të po njerëzit edhe janë të isë për tu. Unë nuk e kam shajt, se Adem Jashari nuk ka shkon nej profet nej sen, po shkon burr, rahmeti pas shpirti, edhe me përnem emrin e atij, du ta lashë gojën shumë herë në atë kohë, edhe në këtë kohë. Të kom po, të kom po në, në për, në për storje, nëse ki veç pak gjak shqiptari, ti, vetëm i qik, thonë jo, shqipnjës, joja, joja krejt, vetëm i qik, nuk ban me thonë, Kosova është Serbi. Pa lënë mes atë e kam thënë, atë pjesë e kam thënë, o vlla, më gjë sekond se ti ke kosën njek mu, sot të kam pasën ke followers, unë jam pidhi pidhit nanës. Gjë muj sekond që to. Atë e kam thënë prej në se kanë jam konë të më kacmu me komente, edhe unë jam shej pidh nonës se ka kalu 2 metër Kosovë, Serbi, i kam thënë Kosova, i kam thënë një sekond, e kanë 2 metër Po, po, Unë nuk ka se si du këtë Kosovës, a kupton? Unë i du një pjesë të Kosovës se kanë 4 vjet se mjekin që do mu, edhe prapë që tash janë të mjek mu të Kosovës se e di se kush jam me të vërtetën. Unë po, nashta kam gabu në herë, kam shajt emër të shumë, se jam gabu, jam nxitu, aty kërkoj falje, po jo se kam thënë me qëllim, e kam pas me primen, a kupton, mi shajt kosovar, se unë ka shumë kosovar njerëz të mirë, unë kam net me Drenicak në Gjermani, kam net me Drenicak në Barcelonë, edhe më ka dhënë shpirtin. Kanë hek pare për i jepit e mi kanë dhënë mu, na merr ti kesh për rrugë se jam kon keq për momentin, për Gjermanie. E po, e po vetëm, vetëm hatri që atyve, po kon dush, ta vedi, ta kaloje, të shoh komentuesit i shohe Po jam komentuesit. bravo vlla, unë që të kesh e kam ose unë. Unë prej një Qofsha, qofsha, edhe unë e shoj tyve pa faj, mu e shojëm, po jo ja, jo ja, Një mu sekond, o lërcim, një mu, se ke edhe emrin e vllajt tem. Ta gëzosh emrin një herë. Muhabeti që ndrosh këtu, se vjen njëri që tu, pasi i Kosovë, se më shanë se kështë s'ka Kosovar, ta qisha krejt familjen, edhe unë hyjtë shaj qatë karin, prej ati deli tjetër, edhe duku së kërëm t'i shaj këtë Kosovar. Unë si shaj këtë Kosovar. Edhe për, për pjesë, për pjesë tu se thuni ju, s'ka që mu tu, tu se ky se kam tavolin, edhe është me kallash, ky është në burg, unë e respektoj, ju e dini se të burgut unë i respektoj. Në qoftë se një e shoj me të parën, një të burgut mund ta shoj, mund ta shoj në fund fare, mund ta shoj se kam po 12 vjet burg. Po fajr, s'kom jene me lujt mafiozin, se mu e njëjnë dynjaja, për që Ora të modët ma shallon mu, po nuk erdhe me ma bo dami në plak me mu, me presion, unë nuk i ha presionin që te e kam. Mu ma mirë bo dami në vlla ma fut plum, o më let plagos, o let vram. Po unë të respektoj si jenë burg aty këtë drejtë edhe unë mund të them se ti e ka shajt këtë Shqipnin, sikur e ka shajt njëri fen islame, e kam dalë të a shajt, pse e ka shajt fen, pse e ka shajt Muhammedin, profetin, profetin tonë të fesë islame. Po burr, më kam, katolik, musliman, shqiptar jem, edhe, edhe në luft jena kon bashk, barëz, sikur, sikur ai katoliki, sikur ai muslimani, jena kon barëz në, në front anë kejtë, o vlo. Po, feja është fe, fejën e zgjidh vetë, o vlo ti, s'ko lidhje feja. Kur gjos është, po, O, personalisht, për mendimin tim, o vlla, unë i kam njësoj pasha Allah, Kosovën si me ka shoh, jetë e shoh, jetë e shoh familjen tonë. Nëse e shoh Kosovën, Jo, jetë e shoh pa, jo, familjen se- tonë. E hy fell, fell, mu ma ka tregu i djalë se lexon Nëse libra. e po vetë Edhe po, shqiptar. fali sekond. Fali sekond, me hy fell, fell, një djalë që i ka lexu librat, njerëz se din që kanë lexu për histori përpara, ka shumë prej vendit tem ku kam lejon Puka, është afër Kuksit, se prej Puke kanë nik janë në Kosovë sot me emër Haradini, Ramush, origjinë e ka për një ballë të Pukës. Prej vendit tem ku kam lejon. A di ku i bie Puka? Puka është afër Kuksit. Nuk vyn, nuk vyn porja, nuk vyn fama, nuk vyn sen hiq, milionat mi bo, nëse ti e shoh shqiptarinë jetë e shoh, nuk e shoh Kosovën, po shqiptarinë jetë e shoh. Edhe në qoftë se i kam shajt në herë, Me fjalë, ja, normal që ashtu ju ka duket, jo se kam shajt nashta për momentin, mund të kem shajt i përqindje të madhe të Kosovës, për shembull, në numër të shumë, unë jam citu, kam gabu, a kam të normal se janë ndje keq ato, edhe unë e kam thënë për incitimit, për mërzitjes, edhe ata e kanë kuptu. Po unë nuk i shaj këtë Kosovës, o vlla, se këtë ka shumë Kosovë se mjekin çtu mu se hyn të kesh, të bë me mu, kanë 4 vjet se mjekin, 4 vjet kanë. Qysh në burg se mjekin natë e ditë i zë gjumit të mjek. Unë e di shumë mirë se i maj mend njerëzit, unë alo janë të mjekë ata njerëz se mjekin qysh në burg të Francës. Janë po të njëjtit njerëz me të njëjtat adresa. E gjitha të të rujt Zoti, ta prit Zoti më, inshallah lirosh sa më shpejt, të uroj gjithë mirë. O tak, kush takoj nuk. Inshallah, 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 inshallah nuk bjen me shoh mo fajr se nuk ban fajr me shoh një se shoh shqiptari, Unë vësh shqiptari, shqiptari, Unë vësh shqiptari, shqiptari, Unë vësh shqiptari, Maqedonisë, pavarësisht se një do gjuhë kanë e folmi, na njojim, s'bami dy kur, Një mu pak flatrat, flatrat më na dolën, Shqiptar, o s'bami lul, dy. o lul, shqiptari e na vlla po do, janë të deviju si të Kosovës, e folin serbishtën ma mirë se serbi, e si do Shqipnisë e folin greqisht, e quajnë veten si grek. Ka edhe Shqipnisë që e quajnë veten si grek, po janë shqiptar. Po, shqiptar është, është ai folaj, folaj gjuhën, ta kalon për shembull greki, të ka met. Kalamaja, o qerra, o fëmija, ora një e gjys, o fëmija, është ora një e gjys. Jeni, mos i bëni gjonat, ju kam thonë, unë njerëz që janë në burg, unë i respektoj. Edhe me dish më ja thon një fjalë njoj, unë ja thon fillim tit, mund t'ja thon fund krejt, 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 po s'ja thon se ky thjesht bën një pyetje dhe unë mund t'i thon pse e kishaj fenë islame ose pse i kishaj katolik. Pa lidhje O ka. fer, ti ngom, o fajr, ti më shon mu, e shon a tjetërën, më shelet o fajr, ti këtu ki, dikura, ki me dol në Evropë, ki me Jo, jo, hec sa ti. vlla, pa punë atë, më parasysh unë vlla. Se unë Ta kur lo une, ta O lo vlla, une, gjej sekond, ta o lo lul. ai tjetri, ai tjetri, O lul, tjetri s'ta lo, unë o kam një fajr. sen o lul, se unë, ko e shoj dikan, unë e di se më ka cinu dikun edhe e shoj për punët e mia. Unë ka kam shoj TikTok, unë i kam shoj për rëpqimat, për njerëz të tjerë. Se më kam pas probleme me njerëz unë, se kanë s'kam shojt unë për punët e mia me ndër kush me më kap mu, se unë ka shoj, dije se ma ka boj i gjo dhe i thon, po ti më ki gacmu mur pjedh nane, mu se t'kam shojt unë ty, e s'ka që me më thonë muaj. Dhe ai detyru ma kupton me ne, mos me thonë gjo, Po, për që ta. Kosovën, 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 po ta tham për herë të fundit mos e cek në live kur të shojsh. Kosovarin, mos thoj Kosovarin. Po Kosovar shoje, e thamon, ata e thamon. shoje, Kosovar, ato. po ke Kosovar, Kosovar edhe ja shi rob dhe se më shan. Si ta po, ti thy Kosovar. Kosovar mos i prek. Këtë Kosovar. Kosovar, Ah, Se Kosovar në kam, ai se kam e mëshojt Shoje, Kosovar. ti shoje, re, preje, therre, vroje, shoje, ato burë që Po ke, shon ai. po ke i Kosovës, ai po ke i Kosovës. Nuk mund i thomë unë, oj ti i Maqedonisë. Sa i Kosovës është. Se ato shkruajt të thon ta shifsha Kosovar, nuk mund i thon ta shifsha Maqedoncën. Sa është i Kosovës. Po ti Kosovën manësh mos me cek hiç, manësh familjen ja cek, ose nanën, ose Po pjellën. si jam o beti vlla. O lu, lik si jenë burg o vlla tash mas hyti se i kqyr çat burgun tan Po, truj sa familje. nuk jam, nuk jam djalë, nuk jam djalë që shoj. Okej, nuk Nuk ka jam të shoj djalë. kush thjesht atje Nuk jam je për djalë, punën tane. nuk jam. Edhe na vlla kena kon burg për therje e për hajnia, për sene, nuk pyet kush sot Valla. çisha je vlla. Nuk e rru kush vlla. Që do me ditë për qa jam veç në Google, këshyre në YouTube, për qa jam. Se rrop të motrës, se rrop shpika pas po në shula, për vrasje. Po. Jon të karterra 313, se kur zbret ai prikati tret rrop të motrat, kajt i fusin polic mrena në dhoma, kur putin goca të kalu filani. E kur kaloj, i rri qështu, qështu i rri, në motër, i kam kalu nga avre, kam pa mësy, kam ik në dhomë teme, as ma ka e prasja, se kush ka bo, ka bo për vetë të Edhe unë bëj vrasje, edhe unë bëj karpitje, vlla, se e kam zemrën si Luan Jashira, ja kam fut jetin thik, që tu ke zemra, që tu ja kam fut jetin mes Barcelonës nga hangër kaj. Nasha nesër dalë në kërkim Interpol, ose Europol e morim qenë edhe mu, atje në Barcelonë nuk mund them unë, atje si kush jam unë që kam pas, si haku i kari vlla, që ke po ti po edhe unë, bën edhe tjetri edhe tjetri. Trujt zoti, natën e mirë, Kam bo një, ka ma shumë, kam bo, Ta po, bëna lufta, fullor po, vlla, dhe po, këshyrë mos i shumë me cek tema se s'takojnë. Këshyrë burgun Bes, tanë vlla, se është e kohë. nuk po, hije, Natën e mirë nuk po, vlla, hajde. Jam Osama.